Vale, me folë për suksesin realisht është pak e vështirë, sepse shumë ka rëndësi çka njeri e konsideron sukses. Për dikon një çështje e caktuar mundet me u pa si sukses, po në anën tjetër për dikon tjetër mundet mos me u pa si sukses. Prandaj është pak vështirë abedin me e definu, po në shoqërinë tonë zakonisht sukses shihet një arritje e caktuar në një fushë caktuar. Sado që suksesi evolon ose edhe ndryshon bashkë me ndryshimin e kohës. Diçka që dikur ka qenë sukses, sot nuk është sukses. Po mënyra se qysh sot servohen historiat e suksesit që te e përmende, atëherë ajo të bën me mendu që njerëzit kanë tendencë me i shfaq në rrjete sociale veç mas atë finalen e rezultatit që kanë mri, qoftë me punë, qoftë me kreativitet, qoftë me përpjekje, qoftë me qëndrueshmëri, sepse ka njerëz që vinë deri te një sukses i caktuar veç pse janë të gjendshëm, ka njerëz që arrin të një sukses veç pse janë të vendosur për të arritur deri te suksesi, po sot shohim që sukses shihet edhe me i pas 100.000 followersa, 100.000 ndjeksa, e që në anën tjetër pa naj mund të caktuar mi mrin. Mu kujtu një postim një doktoreshës tefsirit që e ka bërë para pak ditëve në Facebook, e kish përdorur metodë krahasimit, një shkencëtar me famë botërore në një fushë shkencave që ja shehajrin gjithë shoqëria. Në njërën anë të ekranit, në anën tjetër e kish shfaq një turk, është një tiktoker, emrin nuk ja di, po i bën televizje me bark edhe ndjeksa të panumërt, shpërndarje të paimagjinueshme ndonjëherë. Veç me lëvizje të barkut. Kështu që tashmë pa kush është realisht i suksesshëm, domethënë nëse dojna me pa për rrjeteve sociale. Prandaj gjithçka që thuhet sot për suksesin, a duhet të shpërmendu çka, po mendoj kur pi referon na suksesit.